Pas mbledhjes së djeshme, enti regulatori e energjisë miratoi vendosjen e fashës deri në 800 kW, shifër mbi të cilën do të paguhet tjetër çmim. Kështu konsumatorët familjar që do të kalojnë këtë vlerë, nuk do ta paguajnë tashmë energjinë me 9.5 lek, por me 42 lek për kilovat. Ishte kesh që kishte miratuar vendimin për rritjen e energjisë mbi këtë fashë, ndërsa ERE e bëri këtë fakt të kryer vetëm një ditë më parë. Bazuar në nevojën për të ardhurat për shkak të rritjes së kostos së energjisë, vlerësohet se çmimi të jetë 42 lek për kilovat për konsumin familjar mbi 800 kilovat në muaj. Ky pritet që të rikuperoj kostën e blerjes së energjisë, duke siguruar likuiditetet e nevojshme për FSHU, për garantimin e furnizimit me energji elektrike. Bëhet e nevojshme që periudha e leximit periodik të matësit duhet të kryhet duke respektuar afatin prej 30 ditë kalendarike për kalendarët për klientët fundor, me qëllim mbrojtjen e çdo klienti familjar nga çdo keq faturim I mundshëm. Kërkoj miratimin e çmimit të 42 lek për kilovat në orë për konsumin mbi 800 kilovat pa përfaqësuesi I furnizimit të shërbimit universal. Nga ana tjetër, një vendim I tillë është kundërshtuar nga Partia Demokratike, ku deputetja Jorida Tabaku u shpreh se një nisme e tillë prek qytetarët. Madje Tabaku kërkoi që të mos bëhet një rritje e tillë çmimesh, dhe se të jenë prioritet qytetarët dhe jo interesat e qeverisë. Tarifa do të jetë vlefshme deri më datë 31 dhjetor 2022.